Fjalë nga zemra. Në vitin 1980, dietar nga gjithë bota bën disa analiza interesante dhe anketime njerëzve. Ata krijuan do lloj aparate të quajtur pager, që ishin një gjenerat më herët se telefonat celular, dhe përmes këtyre aparateve mundeshte njeriu ose kompania e caktuar të dërgoj një mesazh të caktuar të njerëzit, të cilët po ashtu mundenin që t'ja kthejnë këte prapë. Dhe aty nuk kishte mundësi edhe opcionet të cilët i ka një telefon i sodit, por nga një mesazh të caktuar po. Dhe ata dëshiruan që të bëjnë një anketim në 1000 persona në 3 muaj me radhë. Në këto 3 muajt, ata ditë për dite ju dërgonin 2-3 pyetje njerëzve dhe dëshironin të bëjnë anketime interesante. Pyetjet ishin vetëm 2, shumë thjeshta. Tash, aktualisht, kur të merë këtë lloj mesazhi, shkruaj sa është kënaqësia yte aktuale prej 1-10. Ku është tash aktualisht? Mos ma analizo ditën fare, vetëm më shëno tash aktualisht sa je i kënaqur. Dhe pyetja e ditë, çka je duke bërë tash aktualisht që ta shkakton këtë kënaqësi? Dhe kaluan muaj dhe muaj dhe po ju vjen rezultatet interesante. Gjithë psikologët e vendit u mahnitën me përgjigjen e cila kishte ardhur. Natyrisht se kishte përgjigje që njëherë ishin poshtë, pastaj ishin lartë edhe kështu me radhë, por mesatarja e njerëzve ju doli në 7 prej 10-ve. Dhe me thonë, shumica absolute e njerëzve ishin nëmbi mesatarën të knaqur. Dhe ata nga ky rezultat dhe nga ky studim bën di hipoteza. Dhe hipoteza e parë thotë se askush nuk është përgjithmonë njëjtë i kënaqur në këtë dynja, pra ka ngritje dhe ka plasje gjatë tërkohës, kurse ne në islam i thuajmë kësaj në këtë forumë, si të them, shqyrë Zotit, qka kam, por Zot të kësha dashur të kem edhe pak më shumë. Kjo më kujton mua në rastin kur hanim ushqim në sofrat tona të mëhershmet, dhe kur prindrit në mësonin të thuajmë, thuni Zotit shqyqir, thuni elhamdurila, por thuj edhe Zotit e shtoft, o Zot shtona. Dhe hipoteza e dytë ishte që njeriu është një qenje që përshtatet dhe ka shpresa në jetë. Pra, nëse është në pozicionin 7 prej 10-ve i kënaqur, thot, o Zot, në qofë se do të kësha mund 8 prej 10-ve, shumë do të kësha pas qejf të kem edhe një kategori më lartë. Në qofë se bie poshtë një ditë prej ditëve, nga ndë një sprov, apo smundje, apo po marë parësish qka, thot, o Zot, në qofë se do të kisha rehatin që i kisha më parë, pra në qofë se do të kisha 7 prej 10-ve, shumë do isha i lumtur. Kjo lloj sprove, pra po i shkakton njeriut, një ngritje dhe plasje në lumturinë e tij dhe i krijon sfida për jetë. Pra, Zoti ka krijuar krijesën e tij me rregull të caktuar dhe me kanun. Dhe kjo nuk ndryshon. Kurse ai i cili ndryshon dhe përshtatet në krijesën e Zotit, në infrastrukturën e Zotit që ka bërë, është njeriu. Po ju marr një shembull. Dielli sjell temperaturë të caktuar në tokë. Dhe kjo temperaturë lëviz nga stina e verës në të dimrit. Njerëzit përshtaten në stinën e verës dhe përshtaten në të dimrit. Ndoshta ndonjëherë do duhet të veshin di palto, e nga njëherë asë njërën për tyre. Por njerëzit përshtaten. Mirë po, nuk bën kanuni dhe funksionaliteti i krijesës së Zotit të lëviz, për shkak se atëherë kjo do të shkaktoj shkatërimin e dynjas. Pra në qofë se dielli do të ishte një metra më larkë se sa që është, ose më afër
të gjithë dietarët janë të mendimit se nuk do të kishte jetë në tokë, apo jo. Pra ai cili përshtatet që nga njeriu. Si shembull mund t'ju vije që në qoftë se një person humb shëndetin e tij, ai lufton për ta kthyr shëndetin e tij. Ai investon pasurinë e tij, i thirr të gjithë shokët, i thirr të gjithë kontaktet, të lutem më afro mjekun e caktuar dhe kështu me radhë, kështu me radhë apo jo. Dhe kjo sprov ose kjo sfid e shtin atë që të shfrytëzoj maksimumin e fuqisë së tij, e pasurisë së tij dhe thuaj çka ti thuash. Ose në qoftë se një person humb pasurinë e tij, atëherë lufton për ta kthyer pasurinë e tij në gjitha fushat që i ka, me gjitha aftësitë të cilën e ka. Pra, kjo luftë që e fut atë për ta arritur 7-ën prej 10-ën që e kishe pak më herët, i kryon ati një knaqësi interne për të cilën dëshirojmë të flasim pak më vonë. Mirë po nuk bën vetvrasje. Për fat keq, ne kemi një numër të vogël të cilët bëjnë vetvrasje. E këshim lutur Zotin dhe ata njërës që mos e bëjnë edhe të, nga se ai dorëzohet për para se të dorëzohet. Gjërësisht humbë për para se ti ishte e shkruar humbja ti. Pra, në përgjësi, njerëzit janë të knashur me gjendjen e tyre të cilët e kanë, ndoshta nuk janë të lumtur, por knajtësin e kanë dhe e posedojnë. Lakmia dhe ambicia që ekziston në këtë botë e që janë të kryuara nga Zoti për të njerëz, janë faktikisht ata të cilët e mbajnë njerëzun në shpresë dhe në jetë. Njerëzit vrapojnë tërë jetën që të arrijnë lakmi të caktuar. O, Zotë, sa të ndërtoj edhe këtë shpi, pastaj kam me u këthy prej gurbetit të shpia. Sa bon këthehet, këthehet sërish në gurbet. Valla, o, Zotë, sa kur të bëj edhe darsmën e djalit edhe kryet në dashë se vdes. Më pas, o, Zotë, në qo se do kësha pas mundësi të mbri edhe sunetin e djalit apo të nypit. Dhe kryohen ambicje dhe lakmija të tjera. Dhe kjo është në regullë. Mark Manson, që në librin e tij që flet për shpresën dhe për lakmin, thotë se ambicjet dhe lakmia janë shpresat jetës edhe pse tradhtojnë, por janë ata që mbajnë njeriu në jetë. Personat të sprovuar kanë qenë më të suksesshëm në jetë se sa ata të cilët kanë qenë më pak të sprovuar. Dakordimi me realitetin që e ka dhe lufta për përmirësim sjell në sukses. Edhe një herë lutem kujdesu. Dakordimi me realitetin që e ka dhe lufta për përmirësimin e gjendjes së tij sjell në sukses, kurse kjo përpjekje që e sjell në sukses e quan kënaqësi. Dhimbja që i ndodhi në një sfidë të caktuar është dhimbje, por do të kemi kujdes se do të bëjmë dallim midis dhimbjes edhe vuajtjes. Dhimbjen ja solli me të vërtet sprova, kurse vuajtjen njerëzit ja sillin vetë vetvetes së tij, për shkak se është keq menaxhimi i dhimbjes. Në qoftë se njeriu do të duroj ndaj dhimbjes dhe do të përpjekët që t'i kaloj dhimbjes të kaloj në sukses, atëherë arrin të knajtësia e duhur. Unë do të doja me siguri që t'jem 10 prej 10-ve, asesi 7 prej 10-ve, asesi 3 prej 10-ve. Në regull, jam dakord, kush nuk do t'a doje këte. Por besoni se të qenurit 10 prej 10-ve, gjithmonë, njeriu kalon në një monotoni, e cila monotoni shpejt i bje një përfundim të kotëshëm të jetës. I bjen një përfundim të pakënaqur në jetë. O Zotri, ti në këtë dunja nuk je një person i cili banosh në një hotel 5 yje, e që ti kërkon çka duash e ata të gjithë të sillin. E ti të vjen nxehtë ata të japin fllat. E ti të dëshiron vetja jote këtë dhe ata të sillin më njëherë këtë jo. Ne jemi në dunja. Dhe po të ishte dunjaja në këtë format, si kur që e kërkon ti dhe unë, atëherë do të kalon të kufirin e dunjas. Por, dunjaja ka disa kufira atjera, e ata të cilat i kërkon ti,
ajo është e premtuar dikun tjetër. E din ti se as profetet nuk e kam pasur këtë lakmi dhe knaqësi të cilën po e kërkojmë ne 10 për 10-ve. Edhe ata kam pasur sfida dhe është dashur që të merren me sfidat e tyre dhe të arrijnë në sukseset të cilët më vonë i quajtëm edhe knaqësi dhe lumturitë e dunjas. Doni të dini se çka thot Zoti për këtë punë në surat Hadid në ajetin 28. Ju njerëz dijeni se jeta e kësaj bote nuk është tjetër vetëm se lojë, kalim kohë në argëtim, stoli, krenari, mes jush dhe përpjekje në shtimin e pasurisë dhe fëmijëve. Pra, format e ambicjes dhe arritjes së pikës së caktuar i përmend edhe Kurani në surat Hadid. E pejgamberi Allahu thot: "Shikoni ata që janë më ulët se ju, që të mos përbuzni mirësinë që va ka falë Zoti juve." Pra, mundohu për jetë me çdo kusht, por mos the gjithçka ka onësh. Qëllimi i besimtarit në këtë dynja nuk është të arrijë në pikën të cilën dëshiron, pa marrë parasysh sa persona do të vuajnë nga e kaluara jote për të arritur në këtë rrugë. Kjo jo. Islami ka krijuar disa rregulla në të cilat ti duhet të kalosh dhe ti jenë halal. Fitimi i pasurisë, arritja e autoritetit, arritja e pikave dhe piedestalit të lartë të karierës tënde dhe shumë gjëra tjera, por pa mos dëmtuar askënd tjetër. Në qoftë se këtë do ta bëje, kalon më njëherë në haram. Si që tha edhe autori arab, kush dëshiron kënaqësinë e dunjas së tij, le të lakmoj ato i cili është më i shkolluar se ai. E kush dëshiron të mësoj nga dynjaja e tij, le të shikon atë cili është më ulët se ai në pasuri. Pra, frenoj pak sa ambicjet e tepruara që mos të turprojnë në këtë dynja. Dhe mere hakun tënd nga kjo dynjaja, por mos e tepron të. Pejgamberi i Zotit na spjegon shumë qartë dhe thotë se në qoftë se birit e Ademit, pra njeriu, do t'i jepim një kopsht nga dynjaja, do t'i lypte dy. Në qoftë se do t'i jepnim dy, do t'i kërkonte katër. E barku në njeriu nuk e ngop asgjë përveç se tokës. Pra, kënaqëm atë që e ke, do jesh më i lumturi se të gjithë tjerët. Lumturia pra për të cilën flasim, e dini ku fshehet? Shikoj pak sa reklamat në televizorin tënd, të cilët shesin banesa, shtëpia dhe kështu me radhë. Askush prej atyre interesant nuk fol se çfarë materiale është ndërtuar, çfarë hekuri ka brenda muri i banesës tënde dhe çfarë betoni ka dhe kështu me radhë, por të gjithë thuajnë, është e gjerë, është e rehatshme, është e qetë dhe lumturi të banosh aty. Pra, thirën në rati, në qetësi, dhe nuk pyet kush se çfarë është baza kryesore ndërtimit të saj. Mishë të dashur, sfidat të ngritin, por nuk të plasin, por lumëtëria gjendet në zemrën tënde, ose kërko jashtë. Bohu i knaqëm atë që të fale Zoti, do jesh me i lumëtëri për të gjithve. Ju dëshiroj një jetë të këndshme, të rahatshme, dhe me shumë suksese. Assalamu alaikum wa rahmatullah.